السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غزوہ خیبر کے بعد کے کچھ واقعات Në vazhd të ngjarjeve pas betejës së Khajberit, përmendet edhe ngjarja e marrëveshjes me banorët e Timas. Timaja ishte në drejtim të Shamit, nga Medina në drejtim të Shamit, ishte një qytet i njohur rreth 400 kilometra larg Medinës. Hebrejt e Timas, kur mësuan se çfarë kishte ndodhur në Khajber, në Fidek dhe në Wadiul Qura, ata jo vetëm që nuk menduan për konfrontim me muslimanët, madje dërguan një delegacion për të bërë marrëveshje me profetin sallallahu alaihi wasallam, të cilën profeti sallallahu alaihi wasallam e pranoi dhe i lejoi hebrejt e Timas që të jetonin në vendin e tyre me gjithë pasuritë e tyre. Në këtë moment ndodhi një ngjarje në lidhje me vonesën e faljes së namazit të sabahut. Hazrat Abu Huraira radhiyallahu anhu rëfen se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kur po kthehej nga betejë e Khajberit, tër natën kishte ecur, kur e pushtoi lodhja afër Medinës, vendosi të ndalonte për të çlodhur. I tha Bilalit, sot ruaj ti namazin ton. Domethënë i tha që më zgjo në kohën e namazit të sabahut. Hazrat Bilali sa kishte mundësi për të qëndruar zgjuar, ai fali namazin e natës, pra për të qenë i zgjuar falte namazin e natës. Dhe profeti dhe sahabët e tjerë ranë në gjumë. Kur u afrua koha e sabahut, Bilali u ul në drejtim të lindjes dhe u mbështet tek deveja e tij, edhe atë e zuri gjumi. Kështu që në kohën e sabahut nuk u zgjua as i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, as Bilali dhe as sahabët e tij të tjerë. Derisa drita e diellit i ndriçoi, i dërguari i Allahut ishte i pari që u zgjua. U shqetësua dhe tha: "O Bilal." Bilali u zgjua: "O i dërguari i Allahut, ty të fliofshin edhe prindërit e mi, edhe mua më ndaloi e njëjta gjë që të ndaloi ty." I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha: "Nisemi nga këtu." Pra, porositi që të niseshin nga atje. Kështu ata ecën pak dhe më pas profeti ndaloi dhe mori abdes. Pra, jo atje ku ishte, por pak më tutje, ndaloi dhe mori abdes dhe i tha Bilalit që pastaj Bilali thiri ikametin për namaz dhe profeti sallallahu alaihi wasallam drejtoi namazin e sabahut. Pra, nuk e fali namazin aty ku ishte fjetur, por pak më tutje. Namazin me xhamat. Kur profeti kishte mbaruar namazin,
u tha muslimanëve, ai që harron namazin, pra ai që lë namazin pa falur nga haresa, i duhet që kur t'i kujtohet ta fal atë, sepse Allahu i Madhrishëm thot, fal namazin për të më kujtuar mua. Këtu duhet sqaruar që ngjarja e vonesës, pra faljes me vonesë të namazit të sabahut, përmendet në betejat e ndryshme, disa e përmendin në betejën e Tebukut dhe disa në Hudejbian. Ndoshta rrëfimtarët mund të kenë ngatruar emrin e betejës, ose mundet që kjo mund të ketë ndodhur më shumë se një herë. Allahu e di më së miri. Gjatë kthimit, sahabët thonin me zë të lartë Allahu Akbar, pra tekbirin. Në lidhje me këtë, Hazret Abu Musa Ashariu rëfen se gjatë kthimit nga Medina, njerëzit u ngjitën në një kodër dhe filluan të thoshin me zë të lartë tekbirin Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam u tha, uleni zërin, sepse ju nuk po thirrni as në një të shurdhër dhe as në një të papranishëm. Pra Allahu i Madhrishëm është edhe dëgjues edhe i pranishëm, prandaj mbajini zërin të mesëm. Tha, ju thirrni atë i cili ju dëgjon shumë edhe është shumë afër me ju, madje është me ju. Rëfimtari thot që unë isha mbrapa të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, ai më dëgjoi mua kur unë po thosha la haula wala quwata illa billah. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam më dëgjoi mua dhe më tha, o Abdullah bin Qais, ky ishte emri i Abu Musa Ashariu. Pra Abu Musa Ashariu tha, o i dërguari i Allahut, ja ku jam? Tha, a të tregoj një fjalë e cila është një nga thesaret e xhenetit? Patjetër që po, o i dërguari i Allahut. Ty të flijofshin edhe prindërit e mi. Më trego të lutem. Tha, është pikërisht kjo, la haula wala quwata illa billah. Sepse njeriu nuk ka fuqi as të shpëtojë nga gjunahu dhe as të bëjë në një të mirë, përveç se me mundësinë që Allahu do t'ia japë atij. Kështu profeti ja kushtoi vëmendjen këtij rëfimtari, sahabiut, dhe tha se kjo fjali është shumë e madhe dhe të afron me Allahun. Sidoqoftë, udhëtimi vijoi në drejtim të Medinës dhe kjo ushtri islame që ishte nisur nga Medina në vitin e 7 pas hijretit në muajin Muharrem, ishte kthyer me plot bekime dhe suksese prej Allahut të Madhrishëm, u kthye në Medinë në të dalë të seferit ose në fillim të muajit Rabiul Awwal. Ka transmetime të ndryshme për sa i përket qëndrimit të profetit sallallahu alaihi wasallam në Khayber. Hazrat Ibn Abbas radhiyallahu anhu thot se profeti sallallahu alaihi wasallam qëndroi 6 muaj në Khayber. Gjatë kësaj periudhe profeti i ka falur të dyja namazet, pra i bashkonte dy namazet, dhe në rrëfimet e tjera përmendet që profeti sallallahu alaihi wasallam qëndroi atje 40 ditë. Shumica e rrëfimeve e mbështesin qëndrimin e shkurtër. Fitoria në Khayber u solli muslimanëve dobi të shumta. Ndikimi themelor i kësaj fitoreje ishte që në Arabi shumë fise të cilat më përpara deri më parë pra kundërshtonin Islamin dhe gërshetonin planin kundër muslimanëve dhe Islamit, u friksuan. Disa prej tyre zgjatën dorën e pajtimit, disa të tjerë pranuan nështrimin, dhe kjo natyrisht u ashtoi ndikimin politik muslimanëve. Kjo fitore, një ndikimi tjetër, pra i dytë i kësaj fitore është që ndikimi i hebrejve në Arabi thuajse u zbe. Hebrejt e Medinës dhe hebrejt e Khayberit ishin
më të fuqishmet dhe ishin si boshti i ekonomisë dhe fuqisë ushtarake në Arabi dhe në çdo kryengritje kundër muslimanëve mbrapa asaj qëndronin pikërisht këta. Dhe ndikimi i tretë i kësaj fitoreje ishte që muslimanët, pra jetesa e muslimanëve ka ndryshuar. Hazrat Aisha radhiyallahu anha dhe Hazrat Hazrat Abdullah bin Umeri thotë se përpara fitores së Khayberit muslimanët as nuk hanin buk sa të ngopeshin, por pas kësaj ata kanë pasur plot ushqime dhe aq sa muhaxhirët musliman u kthyen pasuritë ensarëve, të cilat ensarët u kishin dhënë kur muhaxhirët kishin mërguar në Medinë dhe kishin ardhur të varfër. Në lidhje me këtë ka një rrëfim nga Hazrat Enesi që është shumë interesant që përmbledh të gjitha këto gjëra. Ai thotë se kur muhaxhirët nga Mekka erdhën në Medinë, ata kishin asgjë, kurse ensarët e Medinës ishin bujq dhe kishin blegtori. Dhe ata kishin rregulluar sistemin atë mënyrë që gjysmën e të korrave të çdo viti jepnin muhaxhirëve. Hazrat Enesi, pra nëna e Hazrat Enesit, kishte një hurm, pra një pemë, të cilën ajo ja kishte dhuruar profetit sallallahu alaihi wasallam, i cili atë ja kishte kaluar Umme Aymenit. Kur u rikthyen pra këto pasuri, edhe i dërguari i Allahut këtë pemë, pra hurmën, u ktheu nënës së Hazrat Enesit. Hazrat Enesi thot se kur unë shkova tek Umme Aymeni dhe ja thash se profeti na ktheu pemën, ajo tha se unë nuk jam gati t'ju kthej, sepse i dërguari i Allahut më ka dhënë vet mua këtë. Ndoshta ajo për shkak të dashurisë për profetin nuk donte t'ja kthente, sido që të jetë. Hazrat Enesi shkoi tek profeti dhe ja tregoi gjithë ngjarjen. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i tha Hazrat Umme Aymenit që o Umme Aymen, ktheja pemën dhe në këmbim të saj unë të t'jap kaq shumë pemë, por ajo prap nuk pranonte. Thoshte, jo o profet, kjo pemë ka shumë bereqet. Në fund profeti asaj i dha 10 pemë të tjera, vetëm atëherë ajo ja ktheu. Në histori përmendet edhe një betejë tjetër që quhej Beteja Dhatu Riqa. Kjo betejë ka emra të ndryshëm, quhet Beteja Muharib, Beteja Banu Thalab, Beteja Banu Anmar. Këto ishin fise kundër të cilave kjo betejë ishte zhvilluar. Beteja Dhatu Riqa është emërtuar edhe si betejë e al-ajib, domethënë sepse e çuditshme, sepse kjo betejë pati disa ngjarje të çuditshme, mrekulli. Emri Beteja Dhatu Riqa, një arsye e këtij emri, emërtimi pra, është kjo që në këtë zonë ishte një pemë ose një mal që quhej e tillë dhe për këtë arsye u quajt kështu. Një tjetër arsye e emërtimit përmendet nga Hazrat Abu Musa Ashari. Sahabët nuk kishin mjete udhëtimi, pra nuk kishin kafsh, edhe vetë ky Abu Musa Ashari dhe shokët ishin 6 veta që kishin vetëm një deve dhe udhëtimi ishte në rrugë plot me gur dhe ishte i gjatë dhe duke ecur orë të tëra, këmbët e sahabëve plagoseshin dhe ata i lidhnin plagët me fasho prej leckash. Edhe Hazrat Abu Musa Ashari jo vetëm që u plagosën këmbët, por edhe i kishin dalë edhe thonjët. Këto fasho në arabisht quhen riqa dhe për këtë arsye kjo bete u quajt Beteja Dhatu Riqa, pra beteja e fashove. Sidoqoftë, edhe një vend tjetër përmendet që aty ku u zhvillua kjo bete, ajo këto kishte pasur plot ngjyra, pra dheu kishte me ngjyra të ndryshme, disa thonë se kuaj ishin me ngjyra të ndryshëm, disa thonë se flamujt kishin shirita me ngjyra të ndryshme dhe për këtë arsye u quajt Dhatu Riqa dhe disa thanë se u bashkuan të gjitha këto gjëra dhe për këtë arsye kjo bete u quajt Beteja Dhatu Riqa.
Një tjetër emër i kësaj betejë ishte edhe betejë Salatul Khauf, domethënë namazi i frikës, sepse në këtë betejë u fal namazi i frikës. Në lidhje me datën e kësaj betejë ka rrëfime të ndryshme. Sipas librave të historisë, kjo betejë u zhvillua në vitin e 4 ose 5 pas Hijreti. Ibn Hishami rëfen përmes Ibn Ishaqut që kjo betejë u zhvillua në vitin e 4 pas Hijretit, 3 muaj pas betejës me Banu Nazir. Sipas Ibn Saadit, kjo u zhvillua në vitin e 5 pas Hijretit, kurse Imam Buhariu përmes një dëshmie shumë të fortë e vendos këtë betejë në vitin e 7 pas Hijretit, pas çlirimit të Khayberit, dhe ajo dëshmi është e Hazrat Abu Musa Ashariut, i cili Hazrat Abu Musa Ashariu e pranoi Islamin vetëm pas betejës së Khayberit, dhe ai ishte i pranishëm në këtë betejë, dhe për këtë arsye duket më e besueshme që kjo betejë të ishte zhvilluar pikërisht në vitin e 7 pas Hijretit, pas çlirimit të Khayberit. Hazrat Sahibzada Mirza Bashir Ahmad Sahibi në librin e tij Sirat Khatamun Nabiyin, në fund, pra në pjesën e fundit të librit, ku ka vendosur kapitujt, betejën e Dhatur Riqa e vendos pikërisht pas betejës së Khayberit në vitin e 7 pas Hijretit. Një nga arsyet e kësaj betejë ishte që në zonën e Nejdit disa njerëz bënin grabitje dhe plaçkitje, i bidhin mysafirët, pra udhëtarët, dhe këta nuk qëndronin në një vend, por qëndronin në vende të ndryshme, dhe për këtë arsye ishte bërë e vështirë t'i kapnin. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam vendosi të merrte masa të forta kundër tyre. Dhe arsye tjetër e kësaj betejë ishte që ishte një njeri që kishte sjell, pra një tregtar kishte sjell gjërat e tregtisë në Medinë, i shiti, dhe ai u tha muslimanëve që fisi Banu Anmar dhe fisi Banu Salaba po përgatisin një ushtri kundër jush, por ju jeni të pavëmendshëm ndaj tyre. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam kur e mësoi këtë lajm, vendosi një zëvendës në Medinë dhe u nis për këtë udhtim. Sipas Ibn Ishaqut, zëvendësi i profetit sallallahu alaihi wasallam ishte Hazrat Abu Dharr al-Ghafariu, kurse sipas Ibn Saadit dhe Ibn Hishamit ai ishte Hazrat Usman bin Affani. Sidoqoftë, udhëtimi filloi dhe profeti u nis. Ka disa të dhëna dhe ngjarje rreth kësaj betejë që përmenden në histori. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam bashkë me 400 veta u nis nga Medina, në disa rrëfime ishin 700, disa rrëfime thot 800, dhe mbriti në luginën Shukra. Lugina Shukra ishte 2 ditë udhëtimi larg nga Medina. Qëndroi një ditë atje dhe dërgoi qetat ushtarake në disa drejtime. Deri në darkë qetat u kthyen dhe i njoftuan profetin që nuk pan askënd, dhe gjithashtu thanë se armiku e kishte fshir edhe gjurmët e këmbëve. Më pas i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam vetë u nis derisa mbriti në Nakhl, një vend i cili ishte 62 milje larg Medinës. Kur mbriti në vendin e beduinëve, pra armiqve, aty gjeti vetëm gratë dhe profeti i arrestoi gratë. Sipas disa historianëve, profeti nuk i arrestoi gratë, pra nuk pati asnjë arrestim, dhe beduinët që u ngjiten nëpër kodrat, nëpër malet, pra u aratisën, dhe pra sipas disave profeti i arrestoi gratë, sipas disave nuk i arrestoi, dhe rrëfimi më i saktë duket pikërisht që profeti nuk i arrestoi gratë. Hazrat Jabiri thot se i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ishte në Nakhl, që pra në këtë vend, dhe aty do të ndeshe me fisin Ghatfan, por nuk pati përplasje. Të dyja palët ishin përballë njëra tjetrës, kishte frikë se do të fillonte sulm nga qasti në qast. Nga që kjo ishte një frikë që mund të bëhe në një sulm i beft, mbriti koha e faljes, erdhi koha e faljes. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam atëherë fali namazin e frikës, domethënë është një namaz në të cilin disa njerëz bashkohen, pastaj ata kalojnë mbrapa dhe vinë të tjerët, dhe kështu plotësohet i gjithë namazi. Ky namaz përmendet në Kuranin e Shenjtë në surën An-Nisa, se si
pra në gjendjen e frikës si mund të falet ky lloj namazi. किस तरह नमाज पढ़नी है। Në mënyrë që edhe armiku të mos gjej mundësinë të sulmojë. बहकी Në Bayhaqi, pra Bayhaqiu përmend përmes Hazrat Jabirit se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam drejtoi namazin e drekës. Idhujtarët kishin vendosur të sulmonin muslimanët, por i thanë, lerini këta, sepse pas kësaj falje ata do të kenë prapë një falje tjetër, të cilën pra i thoshin për muslimanët. Thanë të cilën pra faljen ata i duan më shumë se bijtë e tyre. Gjibraili erdhi tek profeti sallallahu alaihi wasallam dhe i njoftoi për planin e armiqve dhe pra ky është rrëfimi që përmendet në Sabilul Huda, që armiku e njoftoi profetin sallallahu alaihi wasallam për planet e Gjibraili njoftoi profetin sallallahu alaihi wasallam për planet e armiqve. Ishte namazi i ikindis të cilin profeti sallallahu alaihi wasallam e drejtoi, pra e fali si namazi frikës. Ibn Sadi thot se ky ishte namazi i parë që u fal si namazi i frikës. Interpretuesi Buhariu, Allama Badruddin Aini thot se ka rrëfime të ndryshme në fakt se kur u fal ky namaz për herë të parë. Shumica e tyre e ulemave thonë se kjo falje, pra ky namaz u fal në betejën Dhatur Riqa. Kurse për sa i përket kur u zbrit urdhri i kësaj falje, ka rrëfime të ndryshme, disa thonë në vitin e 4 pas hijretit, disa në vitin e 5, disa në vitin e 6, disa në vitin e 7. Sipas një rrëfimi, falja e namazit të frikës u fal në betejën Bedrul Maud që u zhvillua në vitin e 4 pas hijretit në muajin Sheval. Në këtë moment përmendet ngjarja e sulmit nga armiku ndaj disa sahabëve. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ndaloi diku pra në një natë dhe po frynte, era ishte fuqishme, profeti i tha sahabëve, a ka njëri që mund të qëndrojë roje tek unë sonte? Atëherë Hazrat Abbar bin Bishir dhe Hazrat Ammar bin Yasiri dolën dhe thanë, o i dërguari i Allahut, ne do të qëndrojmë roje. Pas kësaj ata u ngjitën në një kodër, pra afër. Hazrat Abbad bin Bishri i tha Hazrat Ammar bin Yasirit që pjesën e parë të natës unë do të qëndroj roje, kurse në pjesën e dytë në pjesën e parë ti mund të flesh, në pjesën e fundit unë do të flej. Kështu Hazrat Ammar bin Yasiri fjeti, kurse Hazrat Abbad bin Bishri qëndroi roje, por ai qëndroi duke falur namazin gjatë gjithë kohës. Kështu që ai po falte namazin, ndërkohë armiku e pa pra lëvizje si hije të një personi që ishte natyrisht ishte Hazrat Abbar bin Bishri dhe pa pra lëvizje e një njeriu dhe qelloi e shënjestroi me shigjet, sepse ai dinte se ky ishte roje i muslimanëve dhe duhet të kështu që do ta sulmonte. Hazrat Abbad bin Bishri shigjeta e preku trupin e tij. Hazrat Abbad bin Bishri ndërkohë po falte namazin dhe ai e nxori shigjetën nga trupi i tij dhe nuk e ndërpreu namazin. E vijoi namazin. Më pas shigjeta e dytë erdhi dhe e preku përsëri trupin e tij dhe ai e nxori edhe atë dhe e vijoi namazin. Kur armiku qelloi me shigjet të tretë, edhe ai i kishte rrjedh shumë gjak deri atëherë, por Hazrat Abbad bin Bishri e plotsoi namazin dhe nuk e ndërpreu dhe më pas zgjoi Hazrat Ammar bin Yasirin. Ai e pa të plagosur Abbad bin Bishrin dhe tha, pse nuk më zgjove? Tha, unë në namaz po recitoja surën El Kehf dhe nuk më deshi zemra që ta ndërprisja recitimin e kësaj sureje. Kjo ishte lidhja e veçantë e tyre, pra e sahabëve me Allahun e Madhrishëm, besnikëria e tyre dhe dashuria e tyre për ibadetin. Pra nuk mendonin fare për plagët apo për shqetësimet. Sipas disa rrëfimeve, shigjeta ishte prekur edhe Hazrat Ammar bin Yasirin. 15 ditë profeti sallallahu alaihi wasallam qëndroi në këtë ekspedit dhe më pas u kthye në Medinë dhe profeti i dërgoi Gjaal bin Surakan në drejtim të Medinës për t'i njoftuar banorët e Medinës se profeti do të po kthehej shëndoshë mirë. Hazrat Jabiri
rëfen se I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam हर मुकाम पर उतर kur mbriti në vendin e quajtur Sirar, I cili është 3 milje larg Medinas, ऊंट से बकर porositi të there një deve सारा दिन क्या dhe gjithë ditën aty qëndroi, edhe muslimanët bashkë me të aty qëndruan. Kur I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam, pra në mbrëmje, kur ra mbrëmja, hyri në Medinë dhe edhe ne ishim bashkë me të. इस गज़वा में Në këtë betejë बाज़ मोइज़ात ndodhen disa mrekulli, siç ju kisha thënë më herët se kjo quhet edhe betejë e mrekullive. एक तो मशहूर वाक़या Një ngjarje është e famshme kur armiku I kishte ngrehur shpatën kundër profetit sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Jabir bin Abdullahu rëfen se I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam ne u nisëm në drejtim të Nejdit në një betejë. Ishte koha e drekës, ishte vapë e madhe. Profeti sallallahu alaihi wasallam ne hym në një lugin plot me gjemba, njerëzit profeti sallallahu alaihi wasallam vendosi të qëndronte. Njerëzit kërkonin hijen e pemëve që të uleshin, por nuk gjenin. Profeti sallallahu alaihi wasallam diku ul në nën pemë akacia, vendosi shpatën diku dhe në të gjithë fjetëm. क्या देखा Paprit mas profeti na thirri dhe ne pam që para profetit ishte një beduin. Profeti tha, इसने मेरी तलवार ky beduin më mori shpatën dhe unë isha në gjumë. जागा तो इसके Kur u zgjova, ky e kishte ngrehur shpatën dhe më tha mua, kush mund të shpëtojë ty nga unë? Unë I thash, Allahu. Dhe ky pastaj e futi shpatën në klëf dhe ja ku është ulur. Profeti nuk e ndeshkoi atë për këtë sulm. का नाम Ai quhej Ghaurath bin Harith, në disa rafime quhej Ghauraq कहते हैं एक तो नाम गौरव था edhe në disa than Ghuwairith. इस शख्स Në lidhje me këtë njeri përmendet gjithashtu që ai kishte pranuar Islamin dhe disa rafime thonë se nuk e kishte pranuar Islamin, por अलबत्ता ishte betuar ऐहद किया था që më nuk do t'i dilte kundër profetit sallallahu alaihi wasallam. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर Përmendet edhe një ngjarje tjetër e kësaj natyre, në të cilën përmendet Dosur, pra emri Dosur, I cili kishte sulmuar profetin. Disa dietar thonë se këto të dyja ngjarje janë e njëjta, e sipas disave, këto janë dy ngjarje të ndryshme që ndodhen në dy momente të ndryshme. Dosuri kur e sulmoi, kjo thonë ndodhi në vitin e 3 pas Hijretit, në betejën Dhi Amr ose në betejën Beni Ghatfan, kur profeti sallallahu alaihi wasallam po kthehe dhe idhujtarët e panë profetin që pushonte diku vetëm, ata shkuan te kryetari I tyre Dosur, që ishte më I forti I tyre, dhe thanë, tani Muhamedi është vetëm, është në gjumë, është detyra jote të merresh me të. Në një rrëfim tjetër përmendet që vetë Dosuri रसूल ने e pa profetin sallallahu alaihi wasallam vetëm në gjumë dhe ai I tha vetes, nëse nuk do të vrasësh Muhamedin tani, Allahu do të më shkatërrojë mua. Dhe duke thënë këtë, ai ngrehu shpatën dhe u nis dhe mbëriti tek koka e profetit, aty ku ishte në gjumë profeti sallallahu alaihi wasallam, dhe më pas e zgjoi dhe ju drejtua. आज या ये कहा Tha, o Muhammed, sot आपको मेरे हाथ से कौन बचा सकता kush mund të shpëtojë ty nga unë? सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इत्मीनान से Me shumë qetësi profeti sallallahu alaihi wasallam ju përgjigj, Allahu do të më shpëtojë mua. वो जमीन पर गिर गया Me të thënë këtë, बार उसके हाथ से गिर गई armiku ra në tokë edhe shpata I ra nga dora. Profeti menjëherë e mori shpatën dhe I tha, tani kush mund të shpëtojë ty nga unë? इस पर दसूर ने कहा Dosuri tha, कोई भी नहीं askush. मुझे तो अब कोई Tani askush nuk mund të më shpëtojë mua. Dhe unë dëshmoj se nuk ka të adhurueshëm tjetër përveç Allahut dhe Muhamedi është I dërguari I vërtet I Allahut. अल्लाह की कसम कहने लगा कि अल्लाह की कसम आइंदा Tha, कभी आपके खिलाफ pasha Allahun, më kur nuk do të mbledh njerëz kundër teje, o Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Profeti sallallahu alaihi wasallam shpatën e tij ja dhuroi po atij, ja ktheu pra. Në një rrëfim tjetër përmendet që Dosuri tha që pasha Zotin, ti je më I mirë se unë në mirësi. I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam tha, këtë ana haqqu bidhalika minka, këtë e kam për detyrë më shumë se ti. एहसान करूं और Dhe Dosuri अपनी कौम की
u kthye te populli I tij dhe ishte tepër I shqetësuar dhe filloi t'i bënte davet popullit të tij. Ai tregoi ngjarjen se çfarë I kishte ndodhur, si ai kishte rënë për tokë. Tha se ai kishte parë një njeri shtatlart dhe I cili tha kur unë tha po ngreha shpatën, ai njeri mu afrua dhe më shty dhe unë rash shpinazi. Atëherë kuptova që ky njeri nuk ishte njeri, por ishte një angel. Vetëm në atë moment e pranova që nuk ka të adhurueshëm tjetër përveç Allahut dhe Muhamedi është I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam. Tha, pasha Allahun, unë kur nuk do të veproj kundër profetit. Më pas ai filloi të aftonte popullin e tij drejt Islamit, pra edhe kjo ngjarje përmend diku. Po në këtë udhtim ndodhi një ngjarje e një zogze. Hazrat Jabiri radhiyallahu anhu rafen se ne ishim me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Një nga sahabët solli zogzën e një zogu. Profeti po e shikonte. Ndërkohë nëna e asaj zogze ose babai, pra njëri prind, fluturoi dhe u hodh në këmbët e atij sahabi që po e mbante zogun e vogël. Pra ai po e mbante zogun e vogël dhe prindi ose nëna ose babai erdhi dhe u hodh në këmbët e atij sahabi. Rëfimtari thot se njerëzit u habitën se çfarë po ndodh, që një zog erdhi dhe ul pranë këmbëve të atij njeriu. Profeti tha, ju po çuditeni nga ky zog se pse po flijohet për fëmijën e vet, ju e keni kapur fëmijën e tij dhe ai është duke u sakrifikuar për të. Pasha Allahun, Zoti juaj është më I mëshirshëm se sa ky zog. Pra Allahu ju mëshiron më shumë se sa që tregohet I mëshirshëm ky zog për fëmijën, zogun e vogël të tij. Një tjetër ngjarje përmendet për një fëmijë me tmeta mendore. Hazrat Jabiri thot se në betejën e Zatu Riqa, kur u nisëm në rrugë, një fshatare solli fëmijën e tij dhe tha, o I dërguari I Allahut, ky është fëmia im dhe djalli e ka pushtuar këtë, pra ishte bërë I çmendur. Tregohet I çmendur. Profeti sallallahu alaihi wasallam e hapi gojen dhe futi pështymen e tij në të dhe tha, shporru o armik I Allahut, pra kështu profeti u lut. Dhe tha, unë jam I dërguari I Allahut dhe këto fjalë tha 3 herë. Dhe më pas tha, merre këtë fëmijë, nuk do të ketë më këtë shqetësim. Një tjetër ngjarje që përmendet në këtë betejë është e 3 vezëve që patën bereqet. Ishin vezë struce. Hazrat Jabiri radhiyallahu anhu rafen se në betejën Dhatu Riqa, Urwa bin Zaid Harthi solli 3 vezë që ishin vezë struce, kishte gjetur dhe I kishte sjell, tha profeti Jabir, merri këto dhe gatuaj këto për ne. Ai gatoi dhe solli në një tas. Më pas unë kërkova, thot rafimtari, buk, por nuk e gjeta. I dërguari I Allahut dhe sahabët filluan të hanin pa buk, gjersa u ngopën. Pra, por në tas sasia e vezëve ishte po aq sa ishte në fillim. Më pas edhe shumë sahabë të tjerë I hëngrën dhe vetëm atëherë ne u nisëm për mëtutje. Në këtë udhtim përsëri ndodhi ngjarja e një deveje e cila ishte ankuar për pronarin e saj. Hazrat Jabiri rëfen se ne po ktheheshim nga beteja Dhatu Riqa që mbritëm në vendin e quajtur Harra, një deve po vraponte me shpejtësi dhe erdhi te profeti edhe pëlliste. I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam tha, a e dini se çfarë më tha kjo deve? Kjo deve po ankohet për pronarin e saj. Pronari I saj prej shumë vitesh po merr punë të stërmundimshme nga kjo dhe tani dëshiron ta therr. O Jabir, I tha profeti, sille pronarin e kësaj edhe tek unë. Jabiri tha, unë nuk e njoh pronarin e kësaj deveje, o I dërguari I Allahut, si ta sjell? Kjo deve do të udhëzoj ty. Shko bashkë me të. Edhe kështu, pra, Hazrat Jabiri e ndoqi deven dhe ajo e çoi tek pronari. Dhe Jabiri e mori pronarin dhe e solli tek profeti. Profeti sallallahu alaihi wasallam bisedoi me të për deven dhe më pas I tha, a ma shit këtë deve mua?
आपके हाथ रोक ai pronari ja shiti deven profetit. Profeti sallallahu alajhi wasallam pas e lëshoi atë që të kullote në pyll. Në këtë udhtim përmendet edhe një ngjarje tjetër, ajo e humbjes së devës së Hazrat Jabirit. Hazrat Jabiri rëfen se në një natë të errët unë e humba deven dhe po kaloja pranë profetit sallallahu alajhi wasallam. Çfarë ke, më tha mua? I thash, o i dërguari i Allahut, e kam humb deven. Më tha, deveja jote është në filan vend, shko atje dhe sille. Unë shkova dhe nuk e gjeta. U ktheva dhe përsëri i thash profetit kështu më tha, prap shkova, prap nuk e gjeta, prap u ktheva dhe më pas për herë të tretë profeti sallallahu alaihi wasallam u tregua jashtëzakonisht i mëshirshëm, më tha mua, hajde shkojmë bashkë. Dhe profeti erdhi me mua dhe shkuam tek deveja dhe e sollëm. Përmendet edhe një ngjarje tjetër që deveja e Jabirit ishte lodhur. Në këtë betejë Hazrat Jabir bin Abdullahu radhiyallahu anhu thot se unë isha me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, ndërkohë deveja ime u lodh. Profeti më pyeti, o Jabir, i thash, o i dërguari i Allahut, ja ku jam? Çfarë të ndodhi? Mu lodh deveja dhe prandaj kam mbetur mbrapa, o i dërguari i Allahut. Profeti i zbriti nga deveja e tij, më tha, a ke ujë? Po, i thash. Solla ujë në një tas dhe profeti fryu në të dhe më pas spërkati në kokë dhe në mes dhe në shpinë të deves. Dhe më pas tha, më jep kamxhik. Dhe më pas e preku deven me kamxhik, ose në një rrëfim përmendet që unë ja mora një deg nga një pemë dhe ja dhash. Dhe profeti sallallahu alajhi wasallam e preku disa herë deven me atë deg ose kamxhik. Më pas tha hipi, unë hipa në deve dhe pastaj ajo filloi të vraponte kaq shpejt sa unë tani isha gati ta parakaloja profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Thotë që unë fillova të ecja bashkë me profetin. Ai po bisedonte me mua, më pyeti, a u martove? Po, i thash. Më pyeti, u martove me ndonjë vajzë apo me ndonjë TV? I thash, me TV. Pse nuk u martove me ndonjë vajzë të re që edhe ti të qetësoheshe tek ajo dhe edhe ajo tek ti? Më tha profeti. I thash, o i dërguari i Allahut, kam shumë motra. Babai i Hazrat Jabirit kishte rënë dëshmor në betejën e Uhudit dhe kishte lënë 7 vajza, pra këto ishin motrat e Jabirit. Thash, unë doja të martohesha me dikë e cila do t'i qetësonte, do t'i riste motrat e mia t'i krehte. Profeti sallallahu alajhi wasallam tha, tani ti po mbrin në shtëpi, kur të shkosh atje, të jesh vigjilent, të jesh i vëmendshëm, më porosi ti profeti sallallahu alajhi wasallam. Tha, pastaj tha, a do ma shesësh deven? Po, i dërguari i Allahut, i thash. Profeti më tha se do të më jepte një aukie argjend, pra rreth 130 gram argjend. Pastaj profeti mbriti në mbrëmje, unë të nesërmen mbrita në Medinë. Edhe e gjeta profetin tek xhamia, te dera. Profeti më tha, tani ke mbritur? Po, i thash. Lere deven edhe shko në xhami, hyr në xhami dhe fal 2 rekat namaz. Shkova, i fala 2 rekat namaz dhe pastaj profeti i tha Bilalit, jepja një aukie argjend këtij, pra ishte çmimi i deves që profeti kishte vendosur gjatë rrugës. Hazrat Bilali ma solli çmimin argjendin, pra, dhe ma dha edhe më shumë. Pastaj më tha profeti, hajde këtu. Edhe unë kujtova se profeti do më merrte mbrapsht çmimin edhe do më kthente deven dhe kjo nuk do të më pëlqente as pak. Por profeti më tha mua, merr edhe çmimin, merr edhe deven. Dhe kështu që u ndodhi e kundërta e asaj që Hazrat Jabiri mendonte. Pra profeti tha, merr edhe deven, merr edhe pagesën e deves. Përmendet edhe një ngjarje tjetër që se si uji i pakët ushtua shumë përmes mrekullisë së profetit. Hazrat Jabiri thotë se gjatë kësaj betejë një herë profeti sallallahu alajhi wasallam tha, o Jabir, lajmëroj që njerëzit të marrin abdes. Thash, dëgjoni, merrni abdes. Pra e bëra njoftimin. Pastaj shkova tek profeti dhe i thash, o i dërguari i Allahut,
asnjë njeri nuk ka asnjë pikë ujë. Profeti më tha, shko tek filan Ensariu dhe shiko në ndonjërin prej bidonave të tij ka ujë apo jo. Shkova tek ai dhe ai në njërin prej bidonave kishte shumë pak ujë. Edhe ishte aq pak sa nëse do ta derdhja pjesa e thatë e bidonit do ta pinte ato pika. U ktheva te profeti dhe i thash, o i dërguari i Allahut, në këtë bidon ka kaq pak ujë që kur do ta derdh nuk do të dalë as nga goja. Profeti tha, ma sill bidonin, ja solla. Profeti e mori në duar dhe bëri tha disa fjalë, pra u lut, por nuk e di se çfarë ka thënë. Profeti e shtynte me duart e tij bidonin dhe më pas më tha, sill o Xhabir, sill një legend të madh. Unë e solla legenin dhe vendosa përpara profetit. Profeti vendosi duart e tij në legen duke i hapur gishtat në atë mënyrë. Pastaj i vendosi duart në shtratin e legenit. Dhe më pas pra vendosi deri në fund të legenit dhe më tha, o Xhabir, hidh ujë mbi duart e mia dhe thuaj bismillah. Ato pak pika që kishte bidoni fillova të hidhja duke thënë bismillah. Pastaj fillova të shikoja ujin i cili po gurgullonte mes gishtërive të profetit. Profeti tha, o Xhabir, thirr çdo kënd që ka nevojë për ujë. Njerëzit mbritën, pin ujë, gjersa u ngin. Dhe i thash, a ka ndonjë tjetër? Por nuk kishte. Më pas profeti sallallahu alaihi wasallam hoqi duart nga legeni dhe legeni ishte plot me ujë. Në lidhje me mrekullitë e tilla të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Mesihu premtuar Islam thot, në nivelin e takimit, pra në nivelin e tretë, që quhet takim, nganjëherë shfaqen prej njeriu veprime që duken mbi njerëzore dhe me fuqi hyjnore. Kështu që udhëheqësi ynë, prisi i të gjithë profetëve, Hazrat Profeti Muhammed, vula e të gjithë profetëve, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të, gjatë luftës së Bedrit, u hodhi jo besimtarve një grusht rëre, të cilën nuk ua kishte hedhur me ndonjë lutje të posaçme, por vetëm me fuqinë e tij shpirtërore. Por ai grusht dheu, duke u shndruar në një furtunë me fuqinë hyjnore, nuk la asnjë jo besimtar pa u prekur nga sulmi i saj i jashtëzakonshëm në tërë ushtrinë e tyre. Të gjithë verbazi ja mbathën nga sytë të këmbët, si të friksuar e krejtësisht të hutuar. Allahu i Madhërisëm flet rreth kësaj mrekullie në ajetin وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ رَمَى. Domethënë, kur ti o Muhammed gjuajte gur në drejtim të tyre, nuk i gjuajte ti, por i gjuajti Allahu. Domethënë, nuk çe punë e njeriu, por po vepronte fuqia e Zotit mbrapa tij. Gjithashtu, vijon Hazrat Mesihu premtuar Islam, gjithashtu, është edhe një mrekulli tjetër ajo e çarjes së hënës që u bë prej Hazrat Profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Edhe ajo u realizua nëpërmjet fuqisë së Zotit dhe profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam nuk i ishte lutur Zotit për këtë, veçse kishte treguar me gishtin e tij që ishte plot me fuqinë e Zotit. Mrekullitë të tilla janë shumë, të cilat profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam i tregoi me fuqinë e vet dhe që nuk ishin rrjedhoje e lutjeve të tij. Shumë herë me prekjen prej gishtërinjve të tij në një shtamb ujë i shtoi etjen një ushtrie të tërë me gjithë devet dhe kuajt e tyre. Gjersa ata u ngin dhe në shtamb vijoi të mbete po aq ujë sa ka pasur shtamba më përpara. Disa herë u ngopën mira njerëz vetëm nga ca copë buke, në të cilat Hazrat Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam i kishte vënë duart e tij të bekuara. Disa herë, duke bekuar qumësh në filxhan me buzët e tij, i mundsoi një grumbull njerëzish që të pinin derisa të ngjihe secili. Disa herë, me pështyn e tij të bekuar, ujin e pusit të njelmët e bëri shumë të ëmbël. Disa herë shëroi njerëz të sëmurë dhe shumë të lënduar, vetëm përmes duarve të tij. Dhe disa herë, përsëri me duart e tij të bekuara, u riktheu shikimin atyre që e kishin humbur gjatë në një lufte
me jo besimtarët. Në të njëjtën mënyrë, bëri shumë mrekulli të tjera me fuqinë e tij, e cila në të vërtetë ishte shoqëruar me një fuqi të fshehtë اللهم të صل Zotit. على محمد وآل محمد وبارك وسلم إنك حميد مجيد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.